do të jenë këtë vit festimet e Pashkës? E tani për shkak të situatës në cilë ndodhet vendi dhe më gjerë, Pashkët se vidojnë pak më ndryshe nga vitet e tjera, që do të thotë që duke shprehur dashurinë e saj dhe për kujdesjen për popullin e vet, kisha ka vendosur që shërbesat të kryen me dyert të mbyllura, me numër të limituar, njerëzish do të thotë që janë personeli që shërbejnë në kishë dhe antarë të këshillave të kishave, pra shumë pak njerëz, nuk do të jetë një Pashkë zakonshme, siç është situata e zakonshme, dhe unë ju bëjtiri të gjithë besimtarve që të përpiqen të përjetojnë në frymë me kësaj Pashkë i qoftë dhe nga banesat e tyre. Ndo është ta ne ju mësor të festojmë ndryshe, por në këtë rast duhet të mendojmë dhe për veten tonë dhe për njërës të tjerë, të mbrojmë veten tonë, të mbrojmë dhe të tjerët dhe në këtë mënyrë të përmësojmë të përjetojmë dhe një Pashkë ndryshe. Prezenca e Zotit nuk varet thjesht nga vendi, gjithsakush mundet ti prafrohet atë përjetimi dhe në banesë të vetë duke ndjekur qoftë dhe transmetimet që bëhen nëpër media apo radio ngjallje të kishës e cila transmeton të gjitha shërbesat. Dhe do doja t'ju urojë të sot vështirë, të kenë kurajë, të kenë shpresë sepse mbi të gjitha ne besojmë që Zoti i historisë është Zoti dhe gjithçka do kaloj me shpresë dhe me besim, një Pashkë të mbar dhe të gëzuar. Si është përjetuar nga besimtarët? Nga vizitat që ata kanë patur në kishë, nga bisedat që ju keni patur me ta, si ndjen ata? Pa dyshim, duke qenë se është një ngjarje një diçka ndryshe dhe besimtarët këndon diçka, kur ne mësohemi të bëjmë diçka zakonisht, na duket e vështirë ta ndrojmë zakonin. Megjithatë, unë besoj dhe nga kontaktet që unë kam që shumica e njerëzve janë të ndërgjegjësuar për faktin që jemi të detyruar të mësohemi dhe me gjëra ndryshe në momente të caktuara. Kështu që pjesa më e madhe janë mirëkuptuese. Cili ka qenë roli i kishës në këtë pandemi të këtij viti? A ka qenë pranë familjeve të varfra? Kisha ortodokse, të paktën dhe flasim për Korçën, ne vazhdimisht kemi një mision dashurie që quhet në kishë. Pjesa më kryesore e këtij misioni është mensa e cila ofron rreth 100 racione ushqimore dhe në këto ditë të pandemisë. Dysh pa dyshim ne nuk shërbejmë në mensë, por gjithsakush vjen dhe merr dhe e konsumon në shtëpinë e vet, duke ruajtur rregullat e distancës. Kemi shpërndarë dhe në shumë familje, rreth 100 paketa ushqimore në të periudën dhe jemi përpjekur që t'ju ndodhemi pra njerëzve jo thjesht dhe vetëm me një pakë ushqimesh, por njerëzve shpesherë ka nevojë për një mesazh dhe për një mbështetje dhe shpirtërore shpesherë. Besoj që brenda mundësive që ne kemi pasur, kemi bërë maksimumin tonë duke falendëruar dhe njerëzit të cilët na e gjendën pranë dhe kanë ofruar ndihmën e tyre për të shërbyer njerëzve në nevojë. Faleminderit.